Të gjithë më paralajmëruan të mos martohem me këtë burr. Dashuria nuk gjikon. A jezën ashtu? Po ashtu. A i ka kaluar shumë vite duke shkuar në atë mënyrë, por kjo nuk e ka penguar kur të bëj koshere, të mbaj kolonitë më dha, të ngjitet dhe të korë mjalt. Me gjitha të, a ish me aftësit kufizuara. A i thosë dhe bëj gjithë shka për familjen. Francis është një burr 41 vjeçar i rritur. A i thotë se nuk a lindur invalid. A i lindur normal, i shëndetshëm dhe i fort, si pas asaj që thoshin prindrit e ti. Kur arriti në moshën 6-7 vjeç, atëherë ai pësoj një sëmundje të panjohur që lat pa aft për pjesën tjetër të jetës së ti. Përshëndetje të gjithve. Përpara se të fillojmë, do doja të kujtoja se në profilin ton gjeni një link me titullin Buy Me Coffee, na qirasni me një kafe. Ku në mbështetje të punëson, se cili mund të kontribuojë me një shumë simbolike që fillon me nga $1 dhe si pas dëshirës. Stavion përpiqet shumë për realizimin e videove sa më të bukura dhe cilësore për ju. Nëse ju pëlqen materiali jon, atëherë na qirasni me një kafe. Kjo do na ndihmojë të rrisim stafin ton dhe të përmirësojmë cilësinë. Ndoshta për ju një kafe $1 nuk është asgjë, por nëse bëni bashk, për ne është shumë. Faleminderit që jeni pjesë e jona. Një suportues vlen më shumë se 1000 ndjekësa. Prindrit e ti tregonin çfarë ai u kishte thënë. U zgjova një ditë dhe shkova të merja ujë në luginë. Të ardhur nga lugina, trupi im ishte zgjuar, por nuk mund të bëja asgjë tjetër. Në vend të kësaj shkova direkt në shtrat, edhe pse nuk flija me orë të tëra. Pasi prindrit e pan duke shfaqur simptomat pazakonta, u mor vendimi e çuan në spital aty pranë. Ai u trajtua, por pa rezultat pozitiv. Në vend të kësaj, muskujt e këmbës së tij filluan të bëhet të ngurtë. Ajo bëmë keqë dheri në atë pikë sa trupi ti ngurësua si një pemë. Në atë kohë, ajo nuk mund të kthejmë. Kjo sëmundje misterioze të rënditi prindrit e ti, mjekët dhe njerëzit e tjerë. Pasi trupi ti filloj të paloset, ati u bëdhe fizioterapi, por ajo ende nuk mundi të shrojë. Ajo që bërë ishte të mëson të veten, të përshtate me këtë jetë, dhe të pretendon të sikur asë që nuk ishte ndodhur. Kjo sëmundje nuk shrua kur dhe ajo përfundoj i tjilë për pjesën tjetër tjetës ti. Për shkak të bullizmit të tepër dhe arrogancës treguar nga shoqëria se ai ishte inferior, ai thoshte se takimi me këtë grua e bëri të besonte se mrekullitë ende ekzistojnë. Unë po ju them, mënyra se si u takuam ishte një mrekulli. Nuk mund të shpjegoj se asë si u takuam. Kemi njohur kur ajo ishte me prindrit e saj në fushë, duke kultivuar së bashku. Nuk e njohëm kur njëri tjetrin. Ishte të takuam atë ditë me të. Prindrit më folën, por duke parë, o zot. Mund të shija se ajo ishte krijesa më e bukur që kishim parë në njërë sytë e mi, dhe u luta që të vinte vetëm herën tjetër. Pas dy ditësh, ai kaloi aty ku takoi vajzën dhe bum, këtë herë ajo ishte vetëm. Kështu ai mori këtë rast dhe foli me të. Ai tha vajzës gjithçka nga zemra e tij, ndërsa vajza e pa atë dhe qeshi aq shumë. E pash që ajo ishte disi e bevasuar, mënyra si se ajo qeshte tregoi se ajo kur nuk e priste që një gjë të ndodhte. Por unë isha i prirur ta dashuroj atë. Nërsa e vazhdojnë dhe të vinte, i tharë sa shumë e doja të. Nuk mund të besoja që do të bëhesh i e vërtet, sepse mund të shia se ajo nuk ishte e vërtet e interesuar në asnjë farë mënyre. Uziel është i vetmi lloj që dëshmon se paftësia nuk është paftësi. Edhe pse ai është kaq invalid dhe punon si që shihni, ai është një mbletëritës, ka kohë që mban mblet. Ai thotë se pasi e gjeti veten të mashtruar, mendoi se çfarë mund të bënte edhe mes shumë mësive. Shkoj për bletari. Nuk është një punë e lehtë, edhe për shumë njerëz normal, por duke qenë se ai ishte i përkushtuar për ta bërë këtë dhe me ndihmën e babait të tij, i cili gjithashtu bën atë një gjë për bukën e gojës, ia doli mban. Ai bën gjithçka që lidhet me bletarin dhe e bën edhe më mirë. Për të, ai mund të bëjë gjithçka që mund ta ndihmojë atë të fitojë para. Për shkak se është mësuar me bletarin, ai mbulon fytyrën vetëm kur mbledh kilogram mjalt. Sipas tij, strategjia që përdor aty është të mos ketë frikë nga bletët. Ai thotë se në momentin që bletët kuptojnë se keni disi frikë, ju thumbojnë për vdekje. Pra, marrëveshja këtu është të pretendosh se je mirë. Ky njeri thotë se nuk do të dorëzohet mentaliteti dembel. Përkundrazi, si burr, ai duhet të luftonte dhe të luftonte për bukën e gojës, dhe kjo i ka dhënë rezultat. Ai kujdeset për veten e katër fëmijët. Ai thotë se për aq kohë sa ai funksionon koka, është gati të bëjë edhe më shumë. Ai është një person që dëshiron gjithmonë të mësojë dhe të di më shumë. Kohët e fundit, ai studioi dhe fitoi aftësi për riparimin e këpuzëve. Tani ai mund të riparojë dhe madje të bëjë këpuz të gjitha llojeve.
vetëm se pengesa mbetet kapitali pamjaftueshëm për të krijuar biznesin e tij. Gruaja e tij thotë se takoi shumë burra që kishin gjithçka që një grua mund dëshironte, duke përfshirë paratë, dronat dhe më shumë, por ajo zgjodhi të kalonte pjesën tjetër të jetës së saj me Uziel. Ndonëse nuk ka qenë lehtë për shkak të prindërve të saj, të cilët nuk kanë pëlqyer kurrë këtë djalë, ajo tha se po ta dinte se do të reagonin ashtu siç bën, nuk do kishte thyer kurrë heshtjen. Të gjithë anëtarët e familjes, duke filluar nga babai, vllai, xhallarët, hallat e shumë të tjerë, të gjithë ishin kundër idesë për të parë vajzën e tyre të martohej me një person me aftësi të kufizuara. Ata i thanë vajzës së tyre se nëse është më mirë të mbetet e pamartuar dhe të kaloj pjesën tjetër të jetës në shtëpi, sesa të kaloj atë me një person që as nuk mund të ecë. Ata theksuan një gjë: ai nuk do të jetë në gjendje të sigurojë familjen dhe gjithë bara do të jetë mbi gruan. Pasi të gjithë dolën kundër saj, ajo u ndjej e dekurajuar, por prapë donte burrin. Ai ishte në depresion, duke menduar se çfarë të zgjidhte. Më vonë, me dëshirën e Zotit, nëna e saj erdhi tek ajo dhe i tha: "Nëse dy e doni njëri tjetrin, martohuni." Ajo përsëriti: "Martohu." Ai ishte vetmja në një familje të madhe që tha: "Është e drejta jote të duash këtë duash," dhe i bekoi. Më pas ajo shkoi dhe jetoi me burrin, por në fillim nuk ishte e lehtë. Ai ishte vetmja që punonte dhe mund të shihte se ishte e tepër për të që ta përballonte vetëm. Erdi koha dhe ajo madje donte të kthehej në shtëpi. Por më pas ajo kuptoi se u zotua ta donte atë në çfarë do kushtesh, qoftë të këqija apo të mira. Ajo sinqerisht thotë se ka luftuar, por për sa kohë e donte burrin, nuk ishte e lehtë. Ata bashkëpunojnë në çdo gjë që kanë. Gruaja duhet të shkojë të kultivojë që njerëz të ndryshëm të fitojnë për familjen. Miqët e tjerë vinin gjithmonë për ta vizituar, jo në një mënyrë për t'treguar dashuri, por për t'treguar se ajo kishte bërë zgjedhjen e gabuar dhe për ta tallur, duke thënë se ajo kurrë nuk i dëgjoi prindërit e saj dhe tani po përballej me pasojat. Por ajo e dinte se po bënte gjën e duhur. Ai vazhdoi ta donte burrin e saj dhe i thotë se nuk do të heqë dorë kurrë nga ai, pavarësisht se çfarë. Duke parë se si punon Uziel, mund të shihni se ai ka nevojë menjëherë për një karrige me rrota për aktivitetet e tij të përditshme. Ju mund ta ndihmoni Uzielin të marrë një karrige me rrota duke kontribuar nëpërmjet një lidhje GoFundMe që gjendet në përshkrim dhe të ngulitur në komentet kryesore. Puna e palodhur është çelësi i mirënjohshëm i suksesit. Pa qeni gatshëm të punoni shumë dhe të vendosni gjithçka në një aventurë, suksesi është pothuajse i pamundur. Faleminderit për shikimin. Unë jam Elia dhe ky është Afromax English. Mos harroni të abonoheni.